Il a prédit dans ce nécessité antérieure, qui n'a dit calendrier pour suffire que pas pandémie pour deux d'autres concrétistes techniques, mais que ta cause est pas en disposition pour me corriger des agabimes ou se chatem qui n'est en charge mais pièce ne doute mettre outre pour couvrir mes bulles sur les scolaires, qui ta agabime masse n'a pas certainement. Mendoj që detaktimin e nesër pra jena dy kundërshtar pra me objektiva nofta për momentin të kundërta. Ata janë që dojnë me majtë pra vendin e parë me fitu fronin e kampionit. Ne momentalisht që kena këtë akoma këtë që jemi 39 pikë dhe jena në psikologjin që t'i pështojmë zonës e playoutit. Por mendoj që unë kam me skuadën duhet jemi sinqert, kam bisedu. Në ta kohë që kena pas analizën pas bëllysit, në para seancëve servitore, që ne do të konsiderojmë vetin nesër në Tiranë, që let një fanel e ranë, pra, është futbolit shqiptar që është Tirana, po kështu me këtë fanel të ranë që të Vllaznisë, pra, do të lozim si të barabartë në psikologji, pavarësisht se jena në fushën e tyre, po do të shfrizojnë, si e shfrizojnë kundërshtarë tonë në Shkodër që për këtë problemet që kena që jena pas spektator, edhe ne do të shfrizojmë atë që janë pa spektator. Duke përjashtu vetëm humjen, çdo rezultat tjetër për ne është pozitive